seksizmi nuk vjen vetëm prej burrave, do të thonë, kur një shoqëni i vunë prej patriarkalitetit, është ajo fuqia që abuzon, autoriteti abuzon edhe nuk do të thonë që ndahet me gjinie edhe na me puntet tona të ankohen, mundohemi me thonë që patriarkati nuk i ndihmon as burrave, as grave, do të thonë, se njerëz çka keç kuptojnë te feminizmi është që mendojnë që feminizmi është vetëm për drejtat grave. Feminizmi dhe çdo e drejtë, çdo njeri që lufton për drejtat e njerëzit, lufton për shoqënit marginalizume, për njerëz që janë të shtypur edhe ai shtypja vjen sidomos prej fuqisë edhe abuzimit të fuqisë edhe autoritetit. Kështu që ti kur përballesh vetëm ato është ndoshta më lehtë me fol për dikon tjetër se për veten edhe na ka vit kogja ku na ka vit me bo shumë punë, shumë performanca që me mri me pranu edhe të vetja që kemi qenë të shtypur edhe ndoshta jemi trajtu. Edhe na njëjtë si krejt gratë në Kosovë që trajtuan.